Mirëmëngjesi nga tregu Markata e Shijes. Sa shënon ora tani? Këto janë çmimet aktualisht. Ora shënon 8:56, ora 9. Ura. Këto janë çmimet. Ë? Po jo be, nuk do bleu. Ku kam leka të bleu kaq? Po 3000 lek më vajti piper kam, e jena metro. 3500 domate. E mo, ka ardhur njeri sot tu? Ë? Asnjëri. Ku janë njerëzit më bosh tu? Bosh, markata e. Ë? Markata e, shiko. Ka punë apo jo? Bosh. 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 Po që, me 3500 domate ne keni bërë? 3500 marrin nga një arkë dhe e janë vetë. Merren edhe i. Zvin, zvin njerëzit. Zvin. Kush të vi ta blej? Nuk Sa ta bëjnë në domate? Kush të vi ta blej? Ja më bosh. Markata e shijes. Që është vend i bukur, është vend i bukur, por çmimet E, po ky vend. E mo byrazer. E mo si e? 1600 limoni, e? Të, të duash të bësh supën, do të vi keq, t'ja hedhësh limon. 800 lek molla. Por në shumë i kini rritur, be? Apo ç'të bëni, sikur kini faj ju. Kjo, tregu bosh, be. Asnjë, më ora 9. Asnjë, asnjë, asnjë njeri që të vi të blej. Asnjë, asnjë, asnjë. Këta gjatë të rikot tu. Kot numërot shkoqurat. Të shkoqurat numërot. Ja? Ja. Aq ato edhe për kafe të dalin. Ha? Asgjë? Po, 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 po.